Me ndryshimet e djeshme të ligjit për mbrojtja në popullësis nga se mund djetë në të gjitha inspektoriatet tani më fitojnë kompetencat të reja dhe më të shtuara për veprim gjatë shkeljes së protokolleve shëndetsore që janë në fuqi. Zëvendës Krye Ministri për luft kunder korupcionit Lupë Nikolovski në një konferencë për media, ku ishte i shëqeruar edhe nga drejtuasit e inspektoriateve, njëftoj se tani e tutje, inspektore do të kënë drejt të drejtë të mbyllin lokale deri dherin afat për 30 ditëve në vend gjarje, ku do të hasin mos të masave. So obvious golemeni ingere Këtë mundsi inspektoriatet nuk e kanë pasur si instrument dhe mendoj se është e patjetërsueshme në këtë periudhë. Nëse në terren inspektorët konstatojnë se ndonjë subjekt juridik i shkel protokolet shëndetësore, në të njëjtin moment do të shqiptohet ndalesë për ushtrimin e veprimtarisë nga 10 deri në 30 ditë. Edhe një herë dua të apeloj drejt të gjithë qytetarëve dhe afaristëve që situatën secili duhet ta kuptojë shumë seriozisht nuk ka kompromis krysh në pyetje shëndeti publik dhe shëndeti i qytetarëve. Nikolovski tha gjithashtu se edhe nivelli i gjobave do të varjoj varësisht nga madhësia e subjekteve për ndërmarit të vogla, të mesme apo të mëdha. Me këtë tha i duam të dëshmojmë drejtësi si pas madhësis të kompanive dhe nivelli të dënimeve. Nëse deri më tani ka pasur dikush që ka dyshuar dhe ka pasur mos besim në këto ndryshime që i paralemruam, besoj se tani me votimin e ndryshimeve ligjore, mendimi do të ndryshoj. Ta Nikolovski. A i rikujtoj se numrat e të infektuarve në vazhdimësi rriten, kapacitetet të mbushen, sistemi shëndetsor është ngarkuar një e cia dhe inspektoriatet, andaj situata e kryuar, duhet marë seriosisht dhe masat duhet të respektohen s'ka